Në Shqipëri, kryeministri Edi Rama ka komunikuar sot largimin nga detyra ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Për këtë vendim nuk ka patur ende ndonjë njoftim zyrtar, sikundër dhe për motivet. Por burime qeveritare kanë shpjeguar se kjo lëvizje pritet të pasohet edhe me largimin e disa ministrave të tjerë. Korrespondenti Armand Mero njofton nga Tirana. I porsa kthyer nga vizita zyrtare në Gjermani, kryeministri Edi Rama ka thirrur në zyrën e tij ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri për t'i komunikuar largimin nga detyra. Burime si pranë qeverisë ashtu dhe pranë vetë ministrit e konfirmuan këtë lëvizje të papritur. Ndonsa i ka qenë në qendër të kritikave, veçanërisht nga opozita, ministri Tahiri është marrë gjithnjë në mbrojtje të hapur nga kryeministri dhe është lëvduar prej tij për punën e bërë. Deri pasdite nuk ka patur asnjë njoftim zyrtar për motivet e kësaj lëvizjeje, e cila duket se do pasohet dhe me ndryshime të tjera në kabinetin qeveritar. Të paktën sipas burimeve pranë qeverisë, të hënën kryeministri Edi Rama pritet të mbledh kryesinë e Partisë Socialiste për të diskutuar lëvizjet e mundshme në kabinet. Largimi i ministrit Tahiri dhe ndryshimet e pritshme vijnë në një moment kur opozita po kërkon me këmbëngulje krijimin e një qeverie teknike që të garantojë zgjedhjet e lira të ndershme më 18 qeshorin e ardhshëm. Opozita ka akuzuar qeverinë për lidhje me trafikun e drogës për shkak të përhapjes së fenomenit të kultivimit të marijuanës, duke këmbëngulur se me paratë pista nga narkotrafiku qeveria do të dejë votat e shqiptarëve, dhe në epiqendër të sulmeve ka qenë pikërisht ministri Tahiri. Pas tre javësh protesta para selisë së Këshillit të Ministrave, dje mbi 20 parti opozitare njoftuan se nuk do të regjistrojnë në zgjedhje pa u arritur më parë krijimi një qeverie teknike. Është ende paqartë nëse kjo lëvizje e kryeministrit do të ketë efekt në qëndrimin e ardhshëm të opozitës. Kjo e fundit pak ditë më parë shpreh se nuk do të pranonte si zgjidhje asnjë kokë turku. Largimi i zotit Tahiri është i shtati në radhën e ministrave që kanë lënë kabinetin e kryeministrit Edi Rama. I pari ka qenë ministri për marrëdhëniet me parlamentin Idrian Celibashi, i cili dha dorëheqjen në 2014-ën, ndërsa pak javë më parë ishte ministri i drejtësisë Yll Manjani, i cili u shkarkua nga detyra. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.